janë përshëndetje gjithëve. Mas një konsultimi të gjerë me dekanatet e gjithë fakulteteve për mënyrën e përfundimit të vitit akademik, ditën e djeshme, Senati Akademik ka dalë me një vendim, vendim i cili përmbledh të gjithë aktivitetin akademik që do bëhet që nga data 15 qershor dhe deri në fund tetorit. Kjo për ju është nda në disa nën periudha të cilat kanë të bëjnë me një grupim studentësh të cilët kanë nevojë për të bërë konsultime përmbyllëse për lëndët, por njëkohësisht edhe për ju provimisht. Konkretisht, është vendosur që me datën 15 qershor në Universitetin e Shkodrës të fillojnë konsultimet e grupuara për lëndët të cilat studentët kanë paraqitur kërkesa. 15 qershor deri me tre korrik është periudha e konsultimeve, ku çdo drejtor departamentit në bazë të kërkesave të studentëve do hartoj orarin e hyrjes daljes studentëve bazuar natyrisht në rregulloren e sigurisë dhe të mbrojtjes nga COVID-19. Rregullore e cila është miratuar nga rektorati i Universitetit Shkodrës. Tani, për të ndihmuar studentët dhe në një farë mënyrë për t'ia lërë borxhin për riprovimet që nuk janë bënë në sezonin e prillit, atëherë, nga data 15 qershor deri me datën 3 korrik do organizohen riprovimet. Riprovimet janë për kategorinë edhe konsultimet gjatë kësaj periudhe janë vetëm për studentat e vitit të tretë bachelor, studentat që janë stazhierat të vitit të tretë bachelor, pra që e kanë marrë komplet programin studimeve, dhe studentat që ndjekin vitin e fundit master. Pra, studentat që nesër mund të fillojnë të regjistrohen dhe regjistrimi do rinë hapur deri me 12 qershor. Në mënyrë që t'i lajmë kohë drejtorët e departamentit të organizojnë grupet që do vinë për me dhanë provime dhe oraret natyrisht për këto grupe. Kjo është periudha e parë. Është konsultimi në auditor dhe riprovimi. Pastaj nga 4 korrik deri me 23 korrik do jenë provimet e semestrit dytë për studentat e vitit 3 bachelor dhe studentat e vitit fundit master. Them studentat e vitit fundit master, sepse ne kemi master një vjeçar, dhe kjo periudhë është edhe për ato, po kemi edhe master 2 vjeçar, dhe është për vitin e dytë master, të gjitha masterve që një njëtë. Tani, me qenë se një pjesë e studentave dhe një pjesë e pedagogëve kanë kërkuar që ne mund të bëjmë edhe provimin online, periudha 4 korrik deri me 23 korrik mund të shfrytëzohet nga studentët e vitit parë, vitit dytë bachelor dhe vitit parë master me dhënë provim online, natyrisht me dakordsinë e të dyja palëve, edhe pedagogut, edhe studentit. Periudha nga 24 korrik deri me 7 gusht është lënë për mbrojtjen e diplomave. Pra, provim formimit për bachelor dhe diploma ato që kanë marrë dhe diplomat e master. Kjo periudhë është lënë edhe për dhënien e provimit, edhe për plotësimin e dokumentacionit. Këtu përfundon faza e parë. Pas kësaj, ne kemi parashikuar periudhën kohore për vitin e parë dhe për vitin e dytë bachelor. Nga data 24 gusht deri me 18 shtator do bëhen konsultime të grupuara për studentët e vitit parë dhe vitit dytë që kanë paraqitur interes për të ardhur në auditor dhe për të rifreskuar njohuritë para provimit. Kjo periudhë, nga 24 gushti deri me 18 shtatorin do shfrytëzohet për riprovime për studentët e vitit parë dhe studentët e vitit dytë. Ndërkohë, për të ndihmuar studentët e vitit tretë, kjo periudhë riprovimit do shfrytëzohet edhe nga studentat e vitit 3, të cilët nuk arriten me mbyll deri në fund korrikut të gjitha detyrimet e shkollës. Periudha 21 shtator deri me 10 tetor është periudha e provimeve për lëndë të semestrit 2 tashmë për studentat e vitit parë dhe vitit 2 bachelor. Nërko,
përsëri është lënë një periudhë për diplomimin e studentëve vitit 3 dhe viteve fundit master, që është nga 1 tetori deri në 10 tetori. Pra, si shifet, është da në 2 nën fasha, pa që kjo periudhë kohore në 2 nën periudha. Periudha e parë merret me gjithë ato studentët që do të diplomohen, dhe ne jemi koshient që këto të përfundojnë sa më shpejt dhe të pajisin edhe me dokumentacionin përkatës. Pastaj vjen periudha e dytë në shtator tetor, që janë studentët e vitit parë dhe vitit dytë bachelor. Unë, me qenë se të themi të drejtën, kam pasur e-maile po thuisin nga gjithë studentët, me qindra e-maile në ditë, që kërkojnë për me ditë kur do jepen në riprovimet, kanë nga 2 nga 3 për me mëllë. Me këtë njoftim, duhet të themë që janë gati datat e riprovimeve, nështëta jo gjithë fakultetet sëtë, por nesër do jenë në gjithë, pra najtë fillojnë e të regjistrohen. Të gjithë studentat e vitit 3 bachelor aktual, dhe stazhjerët e vitit 3 fillojnë e regjistrohen. Periudha regjistrimit për studentët e vitit parë 2 do jetë nga fundi i gushtit, fillimi i shtatorit. Kaq kisha për punën e vendimit që kemi marrë. Vendimi i Senatit është hedhur në faqen web ku studentët mund ta konsultojnë. Profesor Asambleu Universitare, në fillim të muajit bëri një deklaratë ku e quajti vendimin e ministres Shahinis si cënim të autonomisë universitare dhe u shpërkundër i hapjes së universiteteve pasi u rrezikua dieta qoftë studentëve dhe qoftë pedagogëve. Keni një përgjigje ndaj pretendimeve të tyre dhe si do të menaxhohet situata për të mos u rrezikuar dieta e studentëve? Do të thënë se kemi ende raste aktive me COVID-19. Kjo është e drejtë. Prandaj dhe është kërkuar nga rektorati në konsultime me gjithë dekanatet, drejtorët e departamentit, që të organizojnë vetë mënyrën e dhënjes provimit, ose në auditor, ose online. Por, duhet të themi një gjë, situata me Covid sot, ne jemi shumë më qartë se kena kenë para i mujet. Situata po ndryshon ditë për ditë. Nuk kishte raste, ushtunën raste, Shkodra me sa di vetën ka pak raste, pra dikur ishte e dyta në Republikë për raste më shumë, sot ka më pak raste. Ne kemi një problem, dhe problemi është i lidhur me transportin publik. Por, ne do krijojmë mundësi për studentët që do humin datat e provimeve dhe të riprovimeve që ato të rikuperojnë shtatorë. Shpresojmë që mas dy javë, mas i muaj të jetë më hapur. Sot për ditë po kërkohet hapen plazhet. Pra, të shkojnë njerëzit, kjo tregon që hapja do jetë më e madhe. Janë hapur baret, janë hapur, ne i shohim njerëzit. Pra, ideja është që para i muajit ne nuk ishim me këtë mendje, me këtë situatë, me këtë logjikë që kemi si jemi sot. Mas i muajit do jemi krejt ndrysh, situata do jetë krejt ndrysh, mund të jetë krejt e hapur, mundet edhe të mbyllet. Ne përsëri do i përgjigjemi situatës. Në asnjë mënyrë nuk duam që të na rrezikohet shëndeti i pedagogëve dhe i studentëve tanë. Komunikimi mes bashkive gjendota dhe kyqe ka specifika dhe veta, dhe pjesa në mare student dhe vinë nga jashtë shkodrë, vinë një tjeri nga qeverisë për ta parë qokë, njërën e komunikimi që dhe kemë pra të vizje se studentve, por do shta dhe për të parë në tej se si mund të menagjore kjo situatë, se shkodra mund shkodrë dhe në gjatë zonë e kyqe si pas gjasave. Unë jam në kontakt edhe me universitetet tjera. Po thujse, të gjithë universitetet shqiptare kanë të njëjtën situatë që ka Universiteti i Shkodrës. Sot, Durrësi ka, le ta themi, rastet më të shumta. Megjithatë, ato kanë parashikuar me 1 qershor me hap universitetin. Ne kemi shtyr deri në 15 qershor, që situata të jetë më e qartë. Kemi hartuar listat e gjithë studentëve dhe pedagogëve që janë jashtë rastit. Këto lista do e dërgojë Ministrisë Mëndshme për ato studenta që vinë nga jashtë Shqipërisë, për ato që vinë kryesisht nga Mali i Zi dhe nga Kosova, do e çojmë edhe Ministrisë Jashtme dhe Ministrisë Arsimit. Pra ne i kemi të gjitha listat, por ju a thash dhe po ju a theksoj. Studentët që
që për një arsye ose për një tjetër mund të humbin një datë provimit, do kenë mundësinë shtator ta rikuperojnë. Shpresojmë që shtatori të jetë krejtësisht i hapur. Lëvizja të jetë krejtësisht e lirë dhe mos ketë pengesa për asnjë student për me marrë pjesë provim ose në konsultimet që do organizojmë. Profesor, ju paqë dikush mund ta bëjë online, dikush në auditor provimin. Përshëndetje. Kjo është një metodë alternative. Provimi online është metodë alternative. Ne kemi hartu guidat për strukturat që i kemi të licencuara si universitet. Ju duhet ta dini se sot në botë po thuajse gjithë universitetet po i bëjnë provimet online, ose shumica universitetet, po i bën Oxfordi online. Është një situatë e jashtëzakonshme. Duke qenë situatë e jashtëzakonshme, edhe ne do i përgjigjemi me masat e jashtëzakonshme. Dhe një nga këto masat ishte mësimi online, ishte hera parë që aplikojmë Shqipëri. Dhe tani, ne po provojmë edhe provimin online. Ndërko, pedagogët tanë kanë shlyer, ose janë në fund të shlyerjes, së lëndëve që ne i trajtojmë si firma. Në një vendim të rektoratit të lëndë do shlyen gjitha online. Është një praktikë e re, të cilën pedagogët po e përballojnë, po dhe studentët po e përballojnë. Asnjëri nga ne, edhe ju që jeni gazetar, nuk dëshironi që shkolla bëhet online. Shkolla bëhet në auditor. Por në këto kushte nuk mund t'i bëjmë të gjitha në auditor. Vetë fakti që ju e diskutuat, Shkodra zonë kuqe, nuk është hap transporti ndërmjet qyteteve. Do t'rregojnë që ne do kemi probleme me studentët që nuk do arrijnë me ardhmë për shkak se transporti ndër qytetas mund të ndryshojë, por mund të ketë probleme edhe provimi online, sepse një pjesë e studentëve mund mos kenë mundësi me pas akses. Ne do ja krijojmë mundësinë të gjithë grupeve që do humbin datën e provimit, që ato kenë mundësi ta rijapin provimin. Ne kemi thënë do sakrifikojmë si pedagog, si staf akademik, edhe nëse akademik për studentët, në mënyrë që ato të mbyllin me sukses këtë vit të vështirë akademik. A nga ato departamente që kanë kundërshtu, ose që ndoshta nuk mund ta pranojnë as online, as tani, në auditor dhe si mund si dhe kjo? Tani, nuk pranojnë. Tani, unë ju a thash që propozimet kanë ardhë nga departamente. Pra, është organizuar një konsultim me gjithë departamentet, nga rektorati, nga rektori si i ngarkuar nga rektorati, me gjithë dekanatet e fakulteteve, dhe i kemi thënë me propozimet. Ne i kemi propozimet në letra. Pra, Adem Bekteshi, këtë lanë do e bajnë online, këtë lanë do e bajnë auditor. Kemi nxjerrë numrat e studentave që vinë auditor, sepse do merren masa për kontrollin e temperaturës studentëve që kanë me hy, do merren masa për pajisjen me maska, do merren masa për dezinfektues, qoftë vendeve, ta themi ku rrin studentët auditorëve, qoftë edhe të hyrje dalje studentëve. Dhe ne e kemi përcaktuar 2 orë do jetë zgjatja maksimale e provimit. Pastaj do kemi 1 orë për dezinfektim dhe për aerosje të ambientit. Pra, kjo është vënë në rregulloren dhe do e zbatojmë me rrepsin më të madhe, në mënyrë që mos të krijojmë rrezik potencial as për pedagog, as për studentët.